mos arroni të nëndishtni në kanalin tonë në Youtube, duke bërë like dhe subscribe. A ju ndodh që pas i hish një qërapet, ty ke ngell shenja në lëkur, ja që farë të rëgon kjo dhe si duhet të veproni. Me siguri këni vënë rendo njëherë qërapet mund të lën shenjë të kyqët e këmbëve. Nëse ndodh një apo dyherë, mund të jetë një shenjë që të rëgon se lastiku i qërapeve është shumë i fortë. Por nëse këto shenja janë të zakonshme, është një shenjë që tregon se trupi juaj nuk është në rregull. Por çfarë probleme shëndetësore mund t'ju sinjalizojnë këto shenja nga çorapet? Nëse keni ndjesinë e fryrjes, arsyeja mund të jetë rrjedhë një sasi më të madhe të gjakut në pjesën e poshtme të këmbëve. Zakonisht nuk është e dhimbshme, por veshja e çorapeve mund t'ju bëjë të bëjtë mos ndiheni rahat. Presioni i lartë i gjakut e bën më të vështirë që zemra të transportoj gjak në të gjithë trupin, kështu që trupi përgjitje duke qarkulluar më shumë gjak në pjesën e këmbëve. Kur venat në këmbët tuaja bëhen të dopta, nuk mund të kësin gjaku në zemrë në kohën e duhur, për ndaj gjaku që ndronë tek venat e këmbëve duke shkaktuar entje. Kështu nëse vini re, shenja nga që rapet në mënyrë të erë paseshme, trupi mund të jetë duke thënë se këmbët nuk kanë forcën që të qarkullojnë si gjithë duhet gjakun. Nëse trupi juaj nuk merë sasin e konsiderueshme të ujt, mund të dëmtojnë enat e gjakut, venat e dëmtuara mund të kryojnë në rjedje që lejojnë që lënku të ndërtojt në indet përreth, Zonat më të zakonshme, kur ky fenomen doth, janë kyqat dhe këmbët. Shenja që qërapet lënë në lëkurën tuaj, mund të të regojnë që trupi juaj është i dehidratuar, Medikamentet të caktuara mund të shkaktojnë gjithashtu entje, nda gjithësi duhet të konsultoheni me mjekun tuaj. Mosaroni të nëndishtni në kanalin tonë në Youtube, duke bërë like dhe subscribe.